Faleminderit, ishte vërtet pyetje interesante, është një ndër problematikat që unë kam trajtuar edhe gjatë fushatës time elektorale. Faleminderit shumë për këtë fakt që ju i bëtë ditur opinionit publik. Rezulton se borgji si pas edhe të dhënëve zyrtare është 393 milion lek të rejo, ose rreth 4 miliard lek. Dhe i gjithë bugjeti bashkis me lejonit lutëm. Po? Sepse e mrena limitit kohor të kollafaqimit me këtë pytje. Rezulton se mrenda, pra bugjeti vjetori bashkis, sepse unë nuk kam aty kryetarin e bashkis, tani po fletë në mërët kryetarit deputeti, kjo është një pytje që lidhe det për det me mënyrët e administrimit të bugjetit bashkis ose qeverisës vendore, dhe nuk është atribut ose kompetence deputetit për të dhënë këtë përgjigje. Rezulton se bugjeti vjetor është 1 miliard lek për bashkin. I takon që bashkia të mbylli dyert e saj për 4 vite. Po, pikërisht, ja ju çfarë do bëni zoti Uka, në rast se do ta fitoni bashkin, do të përballeni me këtë borxh kaq të madh? Natyrisht kjo rezultati kesh qeverisës për 8 vite të rilindjes, se do të marrë përgjegjësi për këtë të japin llogari. Ligji për buxhetin e shtetit e nderuar moderatore parashikon që çdo institucion buxhetor duhet të shpenzojë ash para sa ka nga tardat ose mbledh nga taksat e tatimet tyre dhe buxheti i kushëzuar që jepet nga qeveria, dhe çdo shkelje e ligjit për buxhetin duhet marrë përgjegjësi dhe duhet shkojnë para drejtësisë gjithë ata që kanë futur borxh bashkinë këto nivele. Po. Tani lidhur me mënyrën se si do të drejtohet bashkia në kushtet e falementimin të cilën ndodhet sot. Pikë së pari do shfrytëzojmë mundësinë që burimet financiare që merren nga të tretet, sepse bashkia sot për të një tuj ka një ndërmarrje vasi që quhet ndërmarrja e ose drejtoria balneare ose ligjeve që gjatë një viti kalendrik, po jo atë një fakt shumë të rëndic, 35.000 veta e vizitojnë. Dhe çfarë ka ndodhur? Nuk ka derdhur në buxhetin e bashkisë asnjë qindark. Nuk përballon vetëm fondin e pagave nga të ardhurat që merr për shkak të abuzimit me të ardhurat që siguron. Dhe aktualisht kjo drejtori që duhet gjenerojë miliona lek në arkën e buxhetit, pra rreth 1 miliard, mos mërzitet deputeti se do jap fakte tjera. Jam shumë i qetë. 1 miliard lek që duhet të derdhin sipas të dhënave që un kam nga përllogoritja e shërbimit që marrin pra në ligje ose në ndërmarrjen banare, rezulton që institucion është borxh edhe në tatime dhe në sigurime shoqërore ka funguar dhe detyrimet që ka për sigurime shoqërore për punonjësit e vetë. Si rezultat i abuzimit tyre. Dhe a dini se kush është në krye të institucioni? Ndodhet një nga eksponentet kryesorë të dosjes 184. Okay. Është përpyer në lidhje me kontributin që jep për të manipuluar dhe pjedhur votat në zonën e Maqedonisë së Veriut. Ja, bënë pyetje të tjera. Dakor. Tani, këto të ardha që sot merren dhe shkojnë në duart e atyre që administrojnë këtë institucion, do të derdhin në arkën e bashkisë. Ndërkohë, vetëm ka administrata sipas vendimit, ja mund ta shihni, vendimit numër 49 10/2023, bashkia shpenzon për administratën. Mirë, zoti Uga, se pyetja ishte çfarë do të bëni ju, ju lutem, po tani